E drejta e arsimit është garantuar me kushtetut, sikur se edhe e drejta e grevës, për greva nuk guzon të jetë në dëm të nxënësve, thonë socialdemokratët duke i bërë thirrje sindikatës arsimit që ta ndërpres grevën, kurse kërkesat të realizojnë nëpërmes dialogut me institucionet kompetente. I bëjmë thirrje udhëheqësisë së Sashkut që t'i kthejë dialogut, jo vetëm për rritjen e pagave, por edhe për një marrëveshje të re të përgjithshme dhe metodologji të re për rritje të vazhdueshme të pagave në arsim dhe mbrojtje së fëmijëve. Pagat në arsim do të rriten, do të ketë metodologji të re, por mësimi patjetër duhet të vazhdojë. Dëmërot të PMN-ja thot se vazhdojnë presionet e qeverisë ndaj mësimdhënësve, duke shtuar se në sipërfaqe po dalin politizimi dhe partizimi lidhjes së sindikatave. Sipas opozitës maqedonase, qeveria duhet t'i pranojë kërkesat e sindikatës së arsimit. Со почитување и согласување на колективниот договор, ме респектимин дhe harmonizimin e marrëveshjes kolektive, paga për një mësimdhënës nga 22.764 do të rritet në 21.256 denar, kurse paga neto nga 24.782 në 25.054 denar. Në arsimin e mesëm, nga 25.000 denar, paga me harmonizimin e marrëveshjes kolektive do të jetë 45.000 denar. Punonësit në arsim tashmë dy afë janë në grevë të përgjithshme, kurse nxënësit nuk janë duke ndjekur procesin mësimor.